Temperaturat e larta dhe mungesa e dëborës ka bërë që Dardha të jetë pak e vizitueshme gjatë kësaj periudhe. Turistët kryesisht shkojnë në Dardh për sportin e skive, por këtë vit numri i tyre ka qenë shumë i ulët, pasi mungesa e rreshjeve të borës ka bërë që pista e skive të mos vihet në funksion. Thoma Tasho, administratori pistës së skive, thotë se ky është viti i parë në 20 vite që ai merret me këtë biznes që po përjetojnë këtë krizë, duke i detyruar të mendojnë për alternativa të tjera, pasi është e pamundur të vazhdojnë të investojnë në këtë sektor. Kjo është bore dytë që bie për këtë vit. Një ishte në fillim të muaj dhjetor, por trashësia e saj ishte shumë e vogël, dhe tani kjo bore që ra është përsëri e pamjaftueshme për të bërë skije. Duhet të kaloj trashësinë mbi 15-20 cm që ne të ndërhyjmë me mjetet ngjeshse për ta bërë pistën funksionale. Që do thotë këtë vit akoma jemi në fazën e pritjes së rreshjeve të borës, por ngrofja globale pas ka bërë të sajën. Kam mbi 20 vjet që merrem me këtë punë këtu në këtë zonë dhe është viti i parë që ne ndjejmë këtë krizë. Kjo krizë do thotë që ne duhet shikojmë rrugët të tjera sepse nuk mundemi dot të investojmë më në këtë fushë. Sipas Tashos, gjatë këtyre ditëve të para të janarit, numri i turistëve që kanë vizituar Dardhën ka qenë i ulët, pasi interesi i tyre është të ushtrojnë sportin e skive. Vetëm i kemi ndezur teleferikun për të parë si funksionon, si punon, vetëm këto gjëra janë. Nuk kemi vendosur as rrjetat mbrojtëse, sepse ato vendosen mbasi bie rreshjet e borës, vendosen rrjetat mbrojtëse. Ka patur vizitor? Vizitor vinë thonë, s'ka borë, ikin. Kjo është vetëm një shikim. Tash është thonë mëtej se dëmi ekonomik për këtë biznes do tjetë të jetë i madhë. As ne nuk e dim, për ne do jetë katastrofë. Mund të gjeni alternativa të tjera për të mbajtur biznesin tuaj? Tani dimrit është e vështirë, sepse për sëri edhe për të bërë ecje në borë, duhet një trashësi bore që të bësh ecjet me ski me këto, po për sëri është e pa mundur. Deri sa të vi pranvera, në qo se do jetë kjo situata, atëre për ne do jetë shumë e vështirë. Ky do tjetë një dimër i vështirë edhe për bizneset e tjera që operojnë në Dardhë, si restorante e hotele, nisur edhe nga eksperienca e vendeve fqinje, pasi ndryshimi kushteve atmosferike, ndikon ndjeshëm tek zonat me turizëm malor. Nga përvoja që kemi fituar dhe në pistat e vendeve fqinje, shikojmë që është një zinxhir. Do me thënë, fillojnë që nga karburantet, vinë njerëzit me mjete me makina, vinë në restorant, do me thënë bëjnë ski, unë shkoj ble lëndën e parë të kshatari, mishin e gjitha dhe është një zinxhir. Imaginoje, kjo dëbore prish këtë zinxhir, nuk vjen më njeriu, përse do vitë të drekojë? Ai vjen për ski. Pista e skive në Dardh është e vetmja e këtij lloji në juglindje të vendit, e cila ndër vite ka tërhequr vëmendjen e turistëve vendase të huaj, dikur një nga fshatrat i cili mbulohej tërësisht nga bora. Këtë vit Dardha duket se vuan mungesën e rreshjeve të dëborës, e rrjedhimisht mungesën e turistëve.